jemi deklaruar si shqiptar ortodox dhe jemi pasardhës, brezi i treti familje së njohur Qiriazi nga manastiri, por jemi të harruar nga të gjithë dhe të lënë në mëshirën e fatit, thot Risto Qiriazi, duke rrëfyer Golgotën që kishte përjetuar gjatë viteve. Ku se promovire që vo Aleksandr Palas... Pas ju promovua në Shkup libri për shqiptarët ortodox, atje u fotografuam me të gjithë, por kur u kthyem djali im u përball me rreth 60 kërcënime me vdekje, pas i tham kush dhe qëfar jemi. Për kundër presioneve dhe kërcënimeve që vinë, si që thot Risto, nga qarqe anti-shqiptare, a i dhe biri i ti Oliveri nuk heqin dorë nga identiteti shqiptar, ma dje, ndjehen edhe krenar. Prvo se gordem, që sum delot familjeta Kirjes. Krenohem që jam pjesë e familjes Kirjas. Gjyshërit e mi kam punuar me vizion për prosperitetin dhe për parimin e popullit shqiptar. E dyta, nuk ndjehemi vetmuar. E kam djalin tim dhe pjesa tjetër e familjes le të bëjnë çfarë duan. Frikohen ta tregojnë identitetin dhe se janë me origjinë nga Qiriazët. Tani më erdhi një mbes me origjinë nga Sevastil Daku. Erdhi nga Torino që ti vizitoj varezat e gjyshërve të tyre në manastir dhe ishte shumë kënaqur, edhe ajo identifikohet si shqiptare ortodokse. I izoluar nga të gjithë, në presion të vazhdueshëm për shkak të përcaktimit të tij si shqiptar ortodox, duket se Risto Qiriazi nuk ka rrugdalje tjetër veç se të drejtohet njerëzve zemërmir, pse jo edhe institucioneve që drejtohen nga shqiptarët. Apel dosite. Kam një apel, kërkoj një ndihmë financiare pasi jetoj me një pension të vogël. Gjithashtu mundësisht të punsoj djalim në ndonjë institucion, pasi është jetim që nga mosha një vjeçare. Shqiptari ortodox Risto Qiriazi thot se tashmë 35 vite është vejan, bashkëshortja kishtë ndruar jetë në moshën 26 vjeçare, kurse për të birin Oliverin kujdeset që nga mosha e ti një vjeqë gjysmë. A i ka fjalë miradije për Universitetin e Tetovës, për organizatorët e flakës së janarit, ku thot se ftohet në çdo ngjarje historike për shqiptarët, flet me respekt për të ndjerin Branislav Sinadinovskin, për të cilin thot se ka përjetuar tortura nga më të ndryshmet për shkak të aktiviteteve promovuese të shqiptarëve ortodoks. Jam shqiptar ortodoks nga manastiri dhe i till do të mbetem deri në vdekje, shprehet i prerë Risto Qiriazi, pikërisht në ditën kur shqiptarët kremtojnë festën e alfabetit.